Hëna tregonte dashuritë e saj, kur flokët e vjeshtës ishin padam. Rret me mallin pas sy të lyer, cigare pi. Të parit avion i hipa atëherë, dhe Hënës ja lash pa fund historinë. Më plis jetim, e firë me ndjenjë që vetëm unë ja di. Më plis jetim në Parisin plak, që buzët dhe sytë i kishë si fëmi. Më plis jetim të kstolet në parë, si kotekë që qumë është në kërë. Të mora në kërë, ty buzë qeshë. Syve të mi dalë ju qovë, gramafonve të vjetër me plak, një këngë dashurie ju zjo. Një këngë dashurie nga ne, që i vinde rotull Parisit dhe botës. Zotin, në mjekë më bështeto më bjere, dhe gjonë të këngën, hanën shikonte, shionë të këngën, dhe meditonte.